Erdi bira! Bira Tirana është bira jonë. Të gjithë e pëlqejnë, sidomos turistët e huaj. A jem from Tirana, dhe mbeten djalisa. Kam një jetë që e pi, është e freskët dhe ka një shije fantastike. Bira Tirana. Nuk e di sekretin e saj, për të knaj shpirtin dhe të bënd të ndihesh kërqyeshëm. Sekreti është receta 60 vjeçare e prodhimit të saj. Janë lëndët e para natyrale dhe uji i burimit të selitës. Prodhohet me teknologji gjermane dhe në ndrejtimin e një brumasteri gjerman. Bira Tirana, qia shqiptari, selisia qermani.